me kokën ulur, pamjet e largimit të Metës në ambientet e drejtorisë së policisë. Kryetari i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, i arrestuar sot me urdhër të spakalë në ambientet e drejtorisë së policisë në Tiranë. Meta pak përpara se të hipte në furgonin e policisë ka qenë i rrethuar nga efektivët. Meta tashmë është drejtuar për në bllokun e sigurisë Minepeza në Tiranë. Ndaj tij është dhënë masa e sigurisë arrest me burg.